Ky emision mbështetet nga Birapea, ProCredit Bank, Eurokoha, Jafa Champion, Kolegji AAB dhe Perutnina Ptuj. Si ishe subjekti politik alternativa rezultatet të zgjedhjeve të 11 qershorit? Si mund të krijohen institucionet, a do të mund të ketë ndonjë bashkëpunim nga koalicioni LA ose LDK AKR alternativa për formimin e ndonjë qeveri? A do të mbesin kushtet dhe si ishe alternativa kushtet që janë vënë nga vetëvendosje dhe nga LDK-ja për të bashkëpunuar pra postin e kryeministrit? A do të mund të shkojmë në zgjedhje të reja, këto dhe shumë çështje të tjera, edhe ndoshta edhe për komunën e Gjakovës, sot me kryetarin e komunës së Gjakovës, kësaj radhe edhe kryetarin e alternativës, zonjën Mimoza Kusari Lilja. Mirëseardhë. Mirëmbrëma, mirëse u gjej. Për herë të parë, jeni pas zgjedhjeve në një emision, analiza juaj e rezultatit. Po, është hera e parë që flas në fakt edhe pas procesit zgjedhor, mendoj që ka qenë përgjithsisht një proces zgjedhor demokratik, konsideroj se si shtet, si Kosovë, kemi bënë një hap përpara. Jam e lumtur që ka kalu procesi zgjedhor, domethënë edhe fushata, edhe gjatë procesit zgjedhor pa ndonjë incident të theksuar. Vlen gjithashtu të përmendet se përgjegjës për këtë janë partitë politike dhe institucionet vendore, domethënë pa ndonjë ndikim substancial ose të dukshëm nga bashkësia ndërkombëtare, që paraqet një standard të ri. Në aspektin rezultatit të zgjedhjeve, mendoj që asnjëherë më parë se në këto zgjedhje nuk e kemi pas një prezantim të artikuluar të kërkesës së kosovarëve për ndryshim. Do të thotë flasim për një rezultat i cili ka treguar që qytetarët e Republikës Kosovës përkundrit faktit që u ballafaqun me një proces shumë të shkurt para zgjedhor dhe me zgjedhje të shpejta, kanë votu shumë të vetëdijshëm, në fakt, për ato se çfarë duan të kenë, përkundrit faktit që se kemi një shumicë të ndonjërit prej koalicioneve ose partive për të formuar qeverinë, prapë është vërejtë tendenca në gjitha nivellet, po edhe për brenda listave të partive politike, që qytetarët e Republikës Kosovës kërkojnë një ndryshim, kërkojnë efikasitet, kërkojnë performancë dhe natyrisht shkëputje për asaj që e ka karakterizuar deri më tash politikën kosovare. Vetëm ndryshim jo i mjaftueshëm, me që po shohim pra që PDK, AK dhe Nisma kanë dalë mizatët të parët. Kanë dalë parët, por kanë dalë me rënje të theksuara në kuptimin e, do më thonë, numrit në veçanti PDK-ja, që ka qenë edhe një farforme, gati e gjithë fushata partive tjera dhe vetë të partnerve të koalicionit PDK-s deri pak orë para lidhjes së koalicionit ka qenë që synimi gjithë që këto zgjedhje PDK-ja duhet të shkojnë në opozitë. Do më thonë, ajo është arrit të pakte në numra dhe në listë deputetve të kësaj partije që është prezentu në kuadrë të koalicionit. Tjetra është që e keni parti e cila është mundu në vazhdimësi të prezentoj një opozit me gjitha metodat e mundshme, përfshi atë edhe gazin lëtësjelës në parlamentin e Kosovës, edhe dhunën e ushtruar edhe nga ana e policisë dhe nga ana demonstruesve dhe të tjera që kanë ndodhur, por që e kanë tregu se nuk hynë asë një kompromis me këtë parti dhe që ka shënu rritje dyfish. Do më thonë, nuk ka pas mesaj ma të qartë se sa elektorati vetëvendosjes për mbështetjen që ju kanë dhënë për të mbajturit përqëndrimin kunder establishmentit politik. Dhe partin me cilin ne ishim në koalicion, partin e madhe Lidhjen Demokratike të Kosovës, do më thonë, partnerin e madhe koalicionit tonë, prej katër partive, që në fakt i bajti pasojat si që dhe ata vetë deklarojnë të një bashkëqeverisje me PDK-n. Prej vitit 2014. Këtë besoj, të regon rezultat? Besoj, në fakt, rezultati ka të regu këtë dhe ka të regu doza e mosbesimit të elektoratit edhe të LDK-s edhe të mbështetësve tonë gjatë gjithë procesit në atë që ne, do më thone, kemi deklaru publikisht shumë herë, kemi konfirmu që nuk do të hymë koalicion pas gjedhor dhe që prap ka pas frigë se mund të ketë një koalicion pas gjedhor ashtu si që ka ndonë në vitin 2014. Që siel ndoshta në një pikë që në vitin 2014, kur ka ndodhë gjitha e blokat institucionale dhe kur nuk kemi pas performancë dhe funksionalitet institucioneve nivel qendror, ndoshta më mirë do të kishte qenë që në dhjetor të 2014-s në vend se të lidhej koalicioni, të kishim zgjedhje tjera. Por koha nuk kthehet mrapa, as gabimet nuk mund të kthehen retroaktivisht ti përmirësojmë, por çka mund të bëjmë është të mos i përsërisim ato gabime. Dhe ju kjo duket se ka ndodhur dy herë. Ishit bashkë me si pjesa AKR-s, në kryetare AKR-s,
në koalicion me PDK-n dhe nuk e kaluat pragun, tash u bët në koalicion me LDK-n dhe nuk arritët dilni të parët. Pra, po janë shkak, dy, si s'po thoni, po, jo, mendoj që janë dy skenar, janë dy skenar të ndryshëm. Në herën e parë, do të thonë, flasim edhe për periudhë tjetër kohore. Në vitin 2011, kur është lidha e koalicion, unë personalisht kam qenë, nuk kam qenë për atë koalicion, si do qofë kam shërby në atë qeveri. Nuk keni qenë për koalicionin AKR PDK atëherë? Nuk kam qenë, jo, absolutisht. Edhe nuk kam qenë as prezente kur është bë marrëveshja koalicionit. Do të thonë kur është zyrtarizu po, nuk kur është kryetare partisë, nuk kemi qenë. Jo, absolutisht, nuk kam qenë as e informuar, bile kam marrë vesh prej mediave. Në fakt ka qenë ditë shtunë kur nëse nuk gaboj një gazetare Alsatit më ka telefonuar dhe më ka pyetur cili është, cila është deklarata ime tash pas lidhjes së koalicionit AKR PDK. Dhe unë kam bërë të shtangum dhe kam thonë që për këtë më duhet t'ju kthej përgjigje më vonë. Dhe kom bisedu me kreun e AKR-s, zotin Pacolli, e kom pyet, ai nuk e ka pranu se ka marrveshje. Do më thonë, ka thonë, jo, nuk është e vërtet. Si kjo kishte dalë media dhe... Kishte dalë media, ishte konfirmu, pëse njerëzit që kanë qenë prezent në takim, e kanë lëshu këtë informat, kanë qenë, do më thonë, prezent, nuk e di saksisht kush prej AKR-s, asë njëherë nuk e ka konfirmu vetë zotin Pacolli, por e di që zotin Taci... Asë nuk e dini se kush ka qenë saksisht? Po e di që të pakten ka qenë kushëriri zotin Pacolli, edhe sekretari tash i partisë, atëherë, do më thonë, edhe kanë qenë zoti Thashi dhe të tjerë, po. Po s'është me rëndësi tash, është e kalume. Çka është e rëndësishme është tash që mos përsëriten gabimet e njëjta. Esenca, do më thonë, se edhe në politikë edhe në vendimarje, do mos do të bëjmë gabime. Gabimet e njëjta, nëse i përsëritim, atëherë bëjmë gabimin shumë atrashanik. Që i bje, gabim do t'ishte si kur ju në sfar do varianti të shkoni me gabim do t'jetë, ne nuk do të shkojmë, unë po flasë si alternativë, besoj ka qeni njëti qëndrimit gjithantarve të koalicionit Lidhjes Demokratike të Kosovës, që nuk shkohet në koalicion me PAN-in, edhe jam shumë e përcaktuar që në asnjë format ose në asnjë mënyrë ne nuk mund të shkojmë kundër vullnetit qytetarëve të Republikës Kosovës. Ne kemi përgatitur programin, kemi bë fushatën, kemi kërku votën, kemi marrë votën, jemi besu votën që nuk do të bëjmë koalicion me PAN-in, që është koha që në fakt Partia Demokratike dhe tash edhe aleatët e saj janë në opozitë dhe ky vullnet i popullit duhet të respektohet. Dhe kjo është ajo që ne do të rrim besnik deri në fund. Dhe prandaj kthimi mrapa në çfarë do skenari që do të nënkuptonte marrëveshjet politike ose diskutimet në raport me atë çfarë sot po synohet bëhet, e që në fakt është vlerë totalisht jo demokratike, kontrabandimi i votave deputetëve, do të ishte gabimi më fatal që ndodhi. Do një deputet kryen vete. Kjo është me të vërtetë, kjo e tregon edhe nivelin e ult përgjithsisht moralit politik në Kosovë. Arsyeja se gjatë gjithë këtyre ditëve pas zgjedhjeve dhe pas komunikimit rezultateve dhe pak a shumë parafërsisht dije se sa do të ketë secili koalicion ose parti deputet, kanë filluar këto diskutime ose deklarata kryesisht prej antarëve të PAN-it që ne i kemi numrat dhe ne kemi edhe deputet, do të na votojnë deputet tjerë. Ju kam përmendur cilin... edhe ju dhe t'ju uroj sot u konfirmua edhe që jeni faleminderit. Në të votuar po më kam përmend asnjë komunikim me asnjë nuk e kam pas. E asë më pak që asë njëherë asë nuk do të kemë komunikim në raport me mundësine e marveshjes për koalicion. Deri tash nuk por, ju kanë komunikuar fare? Jo, mu personalisht jo askosh. As zotin Deda, as Ilirin, as kush nuk e ka, do mendoj zyrtarisht nuk e ka kontaktu, nuk ka mund ndoshta me pas ndonjë përshëndetje me dikën, por tash nuk i di kretër, megjithatë nuk kemi pas asnjë bisedë lidhur me mundësinë e koalicionit. Por çka është, çka du të them? Fokusi është te fakti se në asnjë sistem demokratik të mirëfillt nuk ke program zgjedhor, proces parazgjedhor, proces zgjedhor, rezultate dhe mandej ndryshim kaq substancial nga kursi me cilin ti ke bu fushatë dhe i e votu dhe shkosh të bësh një koalicion tjetër. Tjetra është, nuk ki lider të partive tjera që të pak të ndihet në nivel të vendeve demokratike që shkojnë dhe bojnë marveshje ose kontrabandojnë deputet partive tjera. Kjo është, koncepti kontrabandes kam bet i futu në kokën e politikës kosovare, si duket edhe si koncepti biznesit edhe si koncepti politikës dhe ne mund të flasim. Nuk është e drejt as për deputet cilë kanë garu në lista të partive të veta, tash të marrin vendim, se është shumë heret. Është e vërtet që deputete kanë mandatin e vetë. Por deri tash, këto vota i kanë për shkak se kanë garu në një program. Dhe nërsa nuk mund të ketë mes liderve marveshje për bashkë qeverisje, atëherë demokratike dhe drejt, dhe moralshme është thuhet që ne nuk arritim të bëjmë numrat për qeveri, mandati shkon tek partia e dytë. Ju keni dëgjuar, zotin Aradina, i thotë se i ka siguruar numrat. Se do të votohet me vërtet është patetike edhe prej zotit Haradinaj të shprehet në asnjë mënyrë i kam siguruar prej kujt i ke siguruar numrat me cilin lider partijak ose me cilin parti politike ke marrveshje
A nuk flasim për institucione, a nuk flasim për një shtet i cili ka mu balafaqu shumë shpejt me probleme shumë serioze. Qfar mentaliteti ose qfar parimi qeverisës është, kur thotë se unë e di, unë i kam siguru numrat e unë kam marveshjet më shefta. Cila është e ardhmja e Kosovës, kur një lider që synon të bëhet kryeministër, bën marveshje jashtë prapa shpinës të gjithve, nuk i bën publike, i mban sekrete, dhe synon që ta përfaqësoj shtetin në bisedime me Serbinë, synon që ta shtyjë... Sa po keni sen pjesë një subjekti politik si në kryetare që ka bërë një marveshje tillë, madje pa ditur ju si në kryetare? Po, dhe kemi pagu çmimin. Edhe vetë përmendet ju që nuk kemi arritur ta kalojmë pragun në zgjedhjet tjera. Unë e thash edhe njëherë që gabimet bëhen dhe nuk është gabimet mund bëhen, por shumë ma, do të thënë, shumë ma fatal është kur gabimet përsëriten. Kur nuk mëson njëri prej gabimeve të veta, është mirë të mëson prej gabimeve të tjerëve, por mos të mësosh as prej gabimeve tuaja është tepër e rëndë. Prandaj, ju thoni absolutisht nuk ka shans se dikush nga LDK-ja, Alternativa, subjekte të tjera, AKR-ja të votojë për zotin Haradinaj për kryeministër. Unë sot me absolutizëm mund të flas për veten dhe për zotin Deda dhe natyrisht për atë çfarë kam dëgjuar prej tjerëve dhe ju besoj fjalës së tyre. Nëse ka ndryshim diskursin e tyre nuk mund të marr përgjegjësi politike. Tash për tash qëndrimi nuk ka pas, qëndrimi është shumë i prerë dhe qëndrimi i qëndrojmë besnik, domethënë atij parimi se në këtë koalicion cili ne domethënë kemi garu dhe jemi bashkë për një mundësi, një ofertë, një alternativë më të mirë qeverisëse, nuk ka hapësirë për bashkëpunim me koalicionin PAN. Dhe ju vetë votuat, spaku zoti Ilir Deda, votoi mocionin e mosbesimit ndaj kryeministrit Isa Mustafa, kryetarit dhe përgjegjësit tash për koalicionin ku jeni ju, dhe hytë pastaj në koalicion me ta. Po, edhe në fakt do një mi që e votoj, edhe u pa që ai koalicion nuk ka më jetë. Do më thanë, u pa që nëse nuk ke një bashkëpunim edhe nuk ka efikasitet, unë e prapi që ndroj prapa fjalëve që nuk ka pas efikasitet kjo qeveri, për kundrit faktit që i ka pas numrat. Nuk ka pas, Zoti Mustafa si kryeministër, nuk ka pas koalicioni. Koalicioni si tërësi, nëse shiqohet, Adriatik, nëse shiqohet numri i deputetëve që ky koalicion i ka pas, dhe shiqohet performanca. Ne po flasim për qeverinë, flas... mocioni ishte mosbesimi ndaj qeverisë. Po ndaj qeverisë, po të koalicionit, se aty ka pas ministra të dy partive, në fakt më tepër se dy parti, ka pas edhe të Lëvizjes për Bashkim, ka pas edhe të Alternativës Demokratike. Për DK-ja votoj, po, po do të thotë që këtu ka pas, do të thotë për DK-ja shkarkoj vetën këtë rast për të shku çka ata menduan se do ta keni rezultat më të mirë të qeverisjes për një mandat tjetër, se menduan që do të marrin shumë atë për vota dhe e morën përgjigjen, që është shumë pozitive dhe është shumë demokratike. Po çu i bie se edhe ju u bashkuat atë. Ka raste kur ka kriza në qeverisje që vetë kryeministrat e iniciojnë shpërbërjen e qeverisë për të shkuar në zgjedhje. Kemi pas rastin e Greqisë para reformave të thella. Zoti Mustafa nuk donte. Zoti Mustafa deklaronte se ka... Deklaroj se jo, nuk do të po, shkohet dhe arsyeja ka qenë se ka qenë shumë e shpejt, që edhe unë pajtohem që ka qenë shumë e shpejt, se kanë mujtë të shtyhe zgjedhjet deri në shtator. Kemi pas mundësi që të pregaditemi, kemi pas mundësi të kemi afat kohor shumë atë gjatë për të plasu ofertën ose programin për qeverisje. Definitivisht gjithë e kemi vrejtë që periuda ka qenë shumë e shkurt, që ka ndiku drejt për drejt edhe në rezultat. Dhe deklarata ati apo qëndrimi ti ka qenë shumë i qartë, pakten edhe atë që Nena ka tregu pastaj, që ka pas bisedë të drejtë për drejtë me përfaqësues të PDK-s, që të ketë një marrëveshje që po, domethënë shihet se nuk ka mundësi të bashkëqeveriset, por që të ketë afat të mjaftueshëm për të përgatitur zgjedhjet. Që të gjithë kemi kuptuar që zgjedhjet janë të shpallë dhe janë mbajt, po zgjedhjet kanë qenë pashmangshme, po janë shpallë dhe janë mbajt në një periudhë shumë të shkurtë kohore dhe në një shpejtësi tepër të madhe. Megjithatë, jemi ku jemi. Rezultati zgjedhor nuk është rezultati i cili duhet ta lë askënd, domethënë me tash me atë pendesën sepse kemi shkuar proces zgjedhor, shumë më mirë që kemi shkuar proces zgjedhor. Koalicioni nuk ka pas jetë bashku dhe po them edhe një herë që ndrojmë prapa fjalëve se me numrat që i ka pas, nuk ka pas efikasitet. Domethënë ke ligje të cilat janë bllokuar në Parlamentin e Kosovës nga deputetët PDK-s. Ke ligje, si për ligji për investime strategjike nuk është votuar nga deputetët e Partisë Demokratike në mënyrë që mos ketë mundësi të drejtë për drejtë të negociohet me investitor për cilë investime në Kosovë. Reforma ose pakuja fiskale 2.0 që kishte sjellë shumë atë për lehtësira edhe për sektorin e prodhimit, edhe për sektorin e hotelierisë, edhe për sektorin e IT-së, u bllokua nga kryetari i kuvendit për arsye se ai deklaronte se ka ende komente veta përfshinte në pakon fiskale pas turit që ajë boni me bizneset edhe e blokoj nuk e la që të kalon as kjo. Dhe me thonë, në anën tjetër, në kuadrë të agencive, kishtë në vazhdimësi dualizma mbi performancën, mbi emrimet e krerve të agencioneve tjera. Kështu që, si e tilë, ma të i përka posë... Sërish nuk është pajtuar LDK-ja. Pra, nuk është pajtuar LDK-ja që të shkohet të ashtë zjedhin.
Po për atë se ka qenë afati shumë i shkurt kohor, për cilin edhe e përmenda, që ka qenë kërkesa që të shtyhen të paktën deri në shtator, që nuk do ishte bë kiameti, se kështu ashtu po e shohim se si po shkon kjo periukure. Megjithatë, prapë po them, mirë që disa gjëra ndodhen dhe të paktën në këtë rast nuk është fokusi tek LDK-ja, ta shkojmë te PDK-ja, e cila votoi ta shkarkoi veten dhe ja ku e ka rezultatin. Dhe në fund hyrin koalicion me ata cilin e ka pas opozitën më të ashpër, në veçantë ato që ka të paktën është prezantu, edhe këta që shkuan me PDK-n, që deri 24 orë para se të hynin koalicion me PDK-n, ku është një zezë kanë fol njëri për tjetrin, ku është moralin politik. Ta shtesë kësaj po vazhdojnë epizoda të tjerë të degradimit të diskursit politik në ato që tash flitet për kontrabandim deputetëve. Tash duhet i kemi votat. Po mirë, më falni zotëni, me kënd ki marrveshje. Cili është qëndrimi, cili do të jetë qëndrimi i qeverisë së Kosovës, qeverisë së Reçit, pas ka numrat temin thojza, për ushtrin, për demarkacionin. A prap do të vazhdojmë me kontrabandim? Cilat janë parimet atëherë qeverisëse që do të udhëheqet në koalicion që synon që i ka parimet? Nuk ka. Si përderisa çdo gjë është e tregtueshme, Adriatik, çdo gjë bëhet tregti, çdo gjë bëhet pazar, atëherë ne nuk flasim për shtet kredibil. Edhe është aq e dhimbshme ta shohësh Kosovën këtë pikë ku kaq ult ka ra diskutimi për qeverisje, se na e dim se gjithë këto oferta që fliten e përfliten majtas e djatas për poste qeveritare, ka shku aq larg sa ka thashe thëme për të holla që paguhen njerëzve për të ndru, nuk i di, po thashe thëmet janë, dhe mendon njeriu në atë se ku gjendet qeveria e Kosovës sot me problemet e veta, sa është ju prezantu një problem i qytetarëve të Republikës në këtë moment, sa është ju trajtu një qashtje e zhvillimit, e diplomacisë. Duke i pas parasysh këto, si mendon ju se do të formohen institucionet e vendit? Shumë e thjesht. E dim se hapi i parë është votimi japet për kryetarin e parlamentit. Po. Si e shihni se do të shkojë kjo? I takon si se dim ta propozoj partia që ka dalë para panin këtë rast subjekti. Po, atëherë do të mvaret nga parti tjera në kuvend, do të thonë ka deputet mjaftueshëm të cilët duhet ta mbështesin, do të mvaret prej kandidatit, do të mvaret prej asaj se çka do të pasojë ose do dihet pak a shumë se si do çka do të pasojë në mundësinë e koalicionit qeverisës dhe kjo do të jetë. Besoj që mund ta votoni edhe ju kryetarin e kuvendit. Mvaret kush del si kandidat. Kush prezantohet si kandidat, tash nuk e dim pani kënd do ta propozoj si kandidat për kryetar të kuvendit. Përderisa për qeverisje. Po pengon se do të jetë nga pan. Po them edhe një herë varet kush do të jetë. Dhe për këto do të jetë një qëndrim i përbashkët, domethënë të paktën nga po, të paktën në fillim e kemi domethënë dakordimin që shkojmë me një vendim të përbashkët të koalicionit për votim apo mos votim. Domethënë LDK AKR alternativa që të shohim sakt se domethënë cili është kandidati apo kandidatja. Apo të presni? Jo, në fakt e kemi një takim së shpejti gjithë deputetët e zgjedhur ose të paktin lista e prezantuar e koalicionit dhe do të dakordohemi. Tjetra është për qeverisjen vetëm e kemi qëndrimin e prirë dhe të qartë, që nuk do të votojmë qeverin Haradinaj ose qeverin e Panit, dhe pastaj i takon presidentit Republikës pas dështimit në kuvend që të votohet kjo qeveri, që ta mandatoj partinë e dytë. Në këtë rast i vjen lëvizjen vetëvendosje për të formu qeverin. Nuk thuhet qartë as partinë e dytë. Ose pra, votoj dikë që mund ta krijoj qeverin. Po. Në këtë rast nëse Pani dështon, atëherë do të nënkuptohet se do të shkonte në Pani me një kandidat tjetër. Mendoj që është prapë njëta strukturë, po flasim për të njëjtën strukturë të njerëzve. Domethënë nuk po flasim këtu për çështje individuale, po flasim për parimet qeverisëse dhe po mendoj se si koalicion, gjithsesi në atë strukturë që janë të gjithë së bashku, po marr parasysh se kanë qesin kandidat për kryeministër, nuk do të votohet. Dhe me që po i përmendim pra mundësit, nëse dyja radhët shkon me kandidat të Panit, atëherë gjasat janë që shkojmë zhe dhe treja. Nëse nuk luani asgjë nga qëndrimi, as ju, as lëvizja vetëvendosje. Ne nuk luajmë nga qëndrimi, po mendoj që presidenti e ka një detyrë shtetërore, një detyrë e cila i takon si presidenti vendit, ose të paktën që ai deklaron si personalitet unifikues, dhe ai i cili dëshiron institucione, e don të mirën e vendit dhe dëshiron institucione stabile, që në përpjekjen tjetër mos t'ja jap, do më thonë, mundësin Panit të propozoj dikë tjetër, por t'ja jap partisë së dytë të propozoj kandidatin për kryeministër. Kemi dëgjuar zotin Isa Mustafa në atullë se ku jeni ju, për edhe zotin Albin Kurti, të thonë se
Zoti Kurti që ai do të jetë kandidat për kryeministër dhe t'i bëjë disa herë ftesë LDK-së ose koalicionit tuaj që të bashkoheni për ta formuar qeverinë pas dështimit të panit. Dhe kemi dëgjuar pra zoti Mustafa të thotë se do të bashkëpunoj qoftë me lëvizjen vetëvendosje ose pas dështimit të panit me AK-n dhe Nismën, por me një kurs që kryeministri të jetë nga LDK. Unë kam mendim tjetër nga të dy do më thonë udhëhecit e partive. Mendimi im është që lidhja dhe kokëforësia për emrat të kryeministrit apo të çfarëdo posti udhëheqës e ka sill vendin deri në këtë pikë. Mos të harrojmë se kemi pas provokim të zgjedhjeve në vazhdimësi të nivelit qendror, tri parë zgjedhje të jashtëzakonshme, si rrjedhoi e sistemimit të individëve caktuar nëpër pozita. Edhe sa mandate, edhe sa vite Kosova duhet me mbet peng i egove të personaliteteve apo të kandidatëve për kryeministër, gjithmonë flas për derisa asnjëra nuk i ka 51%. Do të thonë se kur ta kishim një situatë tjetër ajo është tjetër. Lëvizja po thotë dhe zoti Kurti se i takon atyre me u pa dhe sot po nëse... zoti Kurti doli të jetë më i votuar në Kosovë. Po, sakt, por prapo e kthehem aty që këmbgulësia apo kokëforësia që të kemi një kandidat, do të thonë zotin Kurti ose në këtë rast zotin Hoti ose dikë tjetër me çdo kusht, mundet me sill vendin në situatë që ne prapë mos kemi marrëveshje dhe në fund shkohet prapë në zgjedhje. Edhe kush fiton në atë rast? Domethënë kush është fituesi nëse Kosova si servon edhe një pas zgjedhje nacionale po flas, zgjedhjet lokale cili, po vinë. Cila është alternativa sipas alternativës? Sipas alternativës, alternativa është që të ulen udhëhecit e domethënë koalicionit LDK AKR alternativa dhe lëvizja vetëvendosje dhe të ketë një dakordim. Spari në pikat qeverise, pikat programore që është shumë më e rëndësishme se sa Barcit, pastaj Barcit dhe natyrisht edhe për sistemin e përcjelljes së performancës. Se ne mund të kemi programin më të mirë qeverisës, mund të kemi njerëz më kredibil, por që rrethonat mund të krijojnë të tilla që mos të ketë sukses. Edhe në ato rrethona unë prap jam me mendimin që do të shkohet në vlerat mirëfillta demokratike, që nëse shihet se nuk ka sukses një koalicion i tillë, atëherë pas një periudhe caktuar kohore dhe të rishiqohet edhe të shkohet në zgjedhje ose diçka tjetër, domethënë të bëhet një risistemi ose ndryshim, që nuk do të jetë fundi, por nëse lidhemi, nëse primare është vetëm emrat e individëve, por nuk është programi, nuk është përmbajtja e qeverisjes, por janë individët, kalojmë në subjektive, atëherë me të vërtetë që prap ballafaqohemi me situatat që vazhdimsi e kanë sjellë Kosovën në këtë pikë në cilën jemi sot. Për subjektin tuaj do të ishte alternativa, do të ishte i pranueshëm edhe zoti Kurti edhe dikush nga LDK-ja? Për subjektin ton, natyrisht që është shumë e pranueshme, domethënë të diskutojmë për personalitete, por më e pranueshme edhe insistimi jon është që të flasim për program, edhe për objektiva programore. Do të ishin të pranueshëm të dy. Si individ, po them edhe një herë, ata janë me kredibilitet, elektorati ka fol, por që për ne jo me çdo kusht, për shkak se duhet të shiqohet se cilat janë objektivat programore. Çka ne besojmë që duhet të jenë pika udhëhecse për secilin që merr poste qeveritare ose për secilat parti të cilat dakordohen që të jenë bashkë në bashkëqeverisje. Personi se ka hapësirë që të mbizotroj kjo çasje në të bashkëpunim po, eventual? Po, ka hapësirë të mbizotroj çasja praktike, pragmatike në kuptimin e të mirës Kosovës, një qasje e cila për herë të parë do të nxjerrte në pah talentin, mundësinë e qeverisjes. Unë mendoj që me të vërtetë ka ardhur koha që lëvizja vetëvendosje të jetë në qeverisje. Ka besoj që kanë diplomuar suksesshëm nga qenurit në opozitë, kanë treguar se janë opozitë dhe dinë të jenë opozitë dhe dinë të zgjerojnë bazën e votuesve, por tash është koha që të marrin përgjegjësi. Dhe jam mbështetëse e plot që në qeverisje tjetë lëvizja vetëvendosje, po marë parasysh a do t'jemi, a do t'jemi ne, por mendoj që është momenti ideal që si që përmendet me liderin më të votumin prej të tjerve, që të merë përgjësit për qeverisje. Që tash gjithat koncept... Ju po thoni se do t'ishte problem edhe me panë si kur të shkoj vetëvendosje, nuk do të duke i... Jo, natyrisht që vetëvendosje, unë besoj që kanë qenë shumë qarë që nuk do të shkoj me panë, prap nuk mund të flasë në emër tyre. Po ju po thoni që është në regullë që ata t'jem pavarësisht LDK-s. Jo, tjena ta në qeverisje, po flasë për alternativen. Po marë parasysh, a jemi pjesë apo jo e qeverisjes për ne. Do më thonë, nuk është qashtja e posteve, nuk është qashtja e marjes pushtetit. Qashtja është
e gjetjes zgjidhjes për qeverisje, e një qeverisje të mirë, e një qeverisje cilën ata e kanë proklamuar që ne duam ta shohim. Se nëse është programi fitues, nëse flasim për një parti politike, ai program fitues që e ka marrë këtë mbështetje duhet edhe të ketë një mbështetje të plotë. Dhe unë shpresoj që bashkë me përkrahjen e madhe që e kanë marrë, do të tregojnë edhe besoj që do të tregojnë edhe pjekurinë politike, edhe gjithë, do të them, pjekurinë shtetërore, që kanë tash përgjithësi shtetërore, që nuk lidhen me qenurit në opozitë dhe me aktet që janë kryer sa kanë qenë në opozitë. Me pjekuri them që me maturi, me program të mirëfillt, cili nuk kam dyshim se e kanë, të qasen formës dhe konceptit të qeverisjes së Kosovës, e cila nuk nënkupton natyrisht qenurit në opozitë, por nënkupton të marrjes përgjegjësisë për qeverisje. Bët koalicion, na flisni se si vendoset hynit në koalicion me LDK-n. Për herë të parë u formuan si vjet me subjekte pak më të mëdha, se kemi pas këto një parti të madhe me disa subjekte që nuk synonin ta kalonin pragun. Pse ju vendoset të shkoni me LDK-n? Ne kemi shku me sistem të asaj se cilat parti mund kemi afërsi programore dhe nga diskutime që i kemi pas për brenda alternatives kanë mbet dy parti, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje, cilat nuk ka pas kundërshti për brenda subjektit për lidhje të koalicionit. Kontaktet kanë qenë me krerët të dy partive, edhe me zotin Isa Mustafa, edhe me zotin Imeri, edhe me zotin Kurti, edhe takimet. Përderisa me lidhjen... Pra keni negociuar me dyjat? Kemi bisedu, nuk kemi negociu, fillimisht. Pastaj ka qenë Lidhja Demokratike ajo që ka insistu në krimin e grupit punus për krimin e objektivave programore, ajo që ka qenë edhe kërkese janë, që nuk ka ardhe njëta prej Lëvizjes Vetëvendosje, do më thonë ka pas ma pak kohë ndështa edhe ma pak takime me Lëvizjen Vetëvendosje. Por pa ka qenë LDK-ja që ka kërkuar se ti bëni grupit punus. Për objektiva programore, në fakt ata kanë marë iniciativen që me njërë të formohet grupi punus, që nuk, ne nuk kemi qenë, kanë qenë përfaqësues të partisë, edhe të LDK-së edhe të alternatives, dhe ne i kemi prezantu pikat tona, cilat janë pranu. Do me thonë, ne kemi ardhë me listën e kërkesave për objektiva programore, jo për pozita dhe njëherë për them. Me Lëvizjen Vetëvendosje ka pas diskutim përgjithshëm, jemi pajtu, do me thonë, në drejtimin që duhet ta ketë shteti pas këtyre zgjedhjeve, në sfidat me cilat ballafaqohemi, por që nuk kemi diskutu ose nuk është zbërthy konkretisht në atë se qëfar duhet jetë një koalicioni përbashkët, ose që ka mund përfshia i koalicioni përbashkët. Sot, kur reflektojmë rapa në ato ditë të bisedave, mendoj se Lëvizja Vetëvendosje ka pas një vendim, ose mund të pakten ashtu më jep të kuptoj, që ka qenë vendimi tyre që të shkohet vetëm këto zgjedhje, mu për këtë që ta masin forcën apo shpirin e tyre në teren. Mirë, ka qenë shumë afër me AKR-ën. Dhe në momentet e fundit... Nuk i di detajet për AKR-ën, as nuk kam qenë e përfshirë, kam dëgju pjesë bisedes. Po, kam dëgju pjesë bisedes nga të dyja palët, ndoshta më tepër nga Lëvizja Vetëvendosje, por që nuk e di çka ka ndodhur ditëve të fundit. Mes të dy palëve, domethënë pse nuk janë ata bashkë, ose pse nuk kanë hyrë bashkë në koalicion. Cilat ishin kushtet ose kërkesat tuaja që i pranoi LDK-ja? Kërkesat, siç e përmenda, kanë qenë kryesisht programore. Ka qenë vazhdimi i reformës fiskale, vazhdimi i reformës ekonomike. Ka qenë diçka që ka dashur ta bëjë edhe LDK-ja. Po, natyrisht që ato hynë me njëherë, aktivizimi zonave të lira ekonomike që nuk janë aktivizu prej vitit 2012 kur ka kalu ligji, do më thonë kjo ka qenë përgjithsi e Lidhjes Demokratike që ka qenë edhe bartëse e Ministrisë Financave që nuk është bo, aktivizimi aeroportit e Gjakoves, gjithashtu, që ka qenë përgjithsi e Ministrisë Zhvillimit Ekonomike dhe nuk është bo, se nuk është për cilë tutje. Pastaj reforma në rende dhe legjë, këthimi procesit të vetimit, përditësimi, gjithsesht aktivizimi i formës të automatizuar të regjistrimit lëndëve në gjykata, do të thonë gjitha reformat cilat në një mënyrë ose tjetër janë përmend, po cilat nuk kanë kalu, kalimi i ligjit antimafia, reforma administratës publike, dialogu, ridizajnimi i dialogut me Serbinë, edhe kjo ka qenë pikë, po do të thonë që në këto kemi pas pajtushmëri dhe nuk kemi pas asnjë problem në marrveshje ose në diskutim. Që për mua personalisht, në perceptimin tim ka qenë diçka që shumë natyrshëm ka ardhë në pajtushmërinë që i kemi pas me këto pika. Të njëjtat ja kemi thënë edhe Lëvizjes Vetëvendosje. Domethënë unë edhe zotit Kurti edhe zotit Tymeri kom tregu se cili ka qenë diskursi i diskutimit me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Jo pajtu edhe ata. Domethënë kanë qenë të informuar pak a shumë se për çka po bisedojmë me ta, por që po them edhe një herë që nuk është konkretizuar tek ata, përderisa ka ardhur një ofertë ose një konkretizim për listë përbashkët nga Lidhja Demokratike. Pse nuk vendoset shkoni vetë? Kishte edhe pak nasi, zoti Farim Usliu shkroi një letër se ka qenë kundër, s'ka dashur që të shkohet.
Periuda kohore ka qenë shumë e shkurt, edhe t'jemi real që nuk deshëm të përsëritet fati gjitha partive të reja që janë formu dhe kanë hy, dhe pastaj janë zhgënyu edhe elektorati, janë zhgënyu edhe Bartësit, një prej tyre duke qenë edhe Iliri edhe Shpendi, të më thonë ma heret me Ferin, apo mos mundësia e kalimit pragut orës ende më keq pasi kanë qenë pjesë e Parlamentit të Kosovës, dhe vendimi i gjykatës kushtetuese në raport me ngjarjet në vitin 2014, që pak a shumë e ka një farforme, ka bo një përcaktim të formës së si duhet pozicionohen partitë politike para zgjedhjeve, me rastin edhe njës mandatit gjithësisht mundësis për propozim qeverisë partisë ose koalicionit parë. Dhe gjitha këto kanë qenë fakte që ne, natyrisht që jemi ullë me kokë të ftoft dhe jo pa vështirësi, natyrisht se ka mendime të ndryshme, ti trajtojmë, ti diskutojmë për brenda, por mund të them se kemi pas një proces të mrendshëm, një sfidë, jo të vogël, por që kemi kalu me sukses, besoj si subjekt, se do më thonë nuk ka pas shumë paknatësi ose lëndime. Zoti Musleu në anën tjetër i ka pas qasjen ndryshe, saj nuk ka qenë fare në Kosovë kur është diskutu kjo çështje, ka ardhur shumë shpejt dihet se janë shpallë zgjedhjet. Tjetra që ka kërku domosdo të shkohet në një, domethënë në një drejtim që ai ka menduar që është i drejtë. Shkohet vetëm mos hyet në koalicion që të mendohet e tjera. Pastaj ka filluar të ketë dyshime për orientimin politik, domethënë që a jemi më tepër parti e qendrës, a jemi më tepër të majtë, domethënë a jemi socialdemokrat apo liberal demokrat. Po që janë gjana cilat ndodhin, do më thonë, ne nuk kemi, do më thonë, ka qenë periud shumë e shkurt kohore, dhe për dikët që tjetë pjesë e partisë dhe në paknatësin e partë tërhiqet, mendoj që është një, tregoni reflektim për... Dopsi? Jo, dopsi nuk e them, po e them që kanë bindje tjera, parime tjera, që shijet, që do më thonë, ne nuk mund të kemi pajtushmërin në gjitha. Ne jemi një den parti dhe bashkë të melus, ose edhe bashkëpunëtor të ngush, dhe mund të kemi mos pajtime tana. Por është forca edhe vizioni që të bënd të i kalosh ato mos pajtime për një qëllimat masë vetë vetja. Të me thënë, në parti politike ose në qëfar dënë grupimi, qëfë politik ose jo politik, kur ka më te për njerëzë dhe kur do të mirët vendimet në njëren temi konsenzuale, me shumicë tjeshtë, me shumicë, do më thonë, prapë egzistojnë disa forma cilat jo të gjithë do t'jenë të knaqën. Edhe tërheqja me njëhershme nuk është njëra se si shtyën procesit për para. Por si dhe qoftë është vendimi ti dhe unë respektoj. Diska që ndodhe dhe me ju nga postin në kryetarës e letë akërën? Po mu më ka zgjatë, kjo nuk ka qenë vendimi hera e parë, do më thonë ka pas na e përmendëm vitin 2011, është koalicioni që është lidhë që unë s'kam qenë pjesë fare, do më thonë, diskutimi për koalicion, se formalisht kur është vendosë në shkrimi, kam qenë aty prezente për fotografi, por gjanat tjera ka ndodhë, do më thonë, një proces, ma ndeshë këputja ime për AKR-s ka ndodhë brenda një viti kalendarik, nuk ka ndodhë me njëherë, nuk ka ndodhë se unë jam zgjuni me nxesë dhe kom thonë nuk më pëlqen AKR-ja dhe shkova. Dhe tash më bashkuat të sërish? Po, ka qenë në një listë, nuk ka pasë ndonjë them, ndonjë intensitet komunikimit në raport me Tarmën. Kemi ditë që ne kemi bisedu me LDK-n, jemi dakordu, LDK-ja ka bisedu me AKR-n, jemi dakordu. Keni pa që nuk ka pasë në shkrim tripalësh, ka pasë bilateral, dhe më thonë raporti, LDK-ja ka qenë partia shtyll e koalicionit, dhe është pa, ka qenë evidente, për diri sa ne jemi bashku, po në diskutime bilaterale jo shumë të hapura, do më thonë pastaj kemi fillu diskutimin për fushatët tjera, por ka qenë një raport them profesional, kolegial që... Keni të kaluar me Zotin Pacolli, ato kundështi që keni pasur? Adriatik, në kursin tim të karierës politike, po edhe publike, ende pa hynë politikë, kom su që prej asaj që ka të ndodhë njëtë dhe prej asaj që ka ndështa mund të thuash se ka pas ngritje dhe rënje, ti marrësh si mësim dhe si përvoj, dhe të ecësh për para, unë kom ecë, besoj edhe AKR-ja ka vazhdu rrugtimin e vetë, rrugt në një pikë janë nda, dhe se cili e ka, dhe me thënë, arsyen e vetë për këtë. Unë mendoj që ajo që ka ndodhë me njëherë në basë, nuk ka qenë shumë e hishme, janë deklarata, kanë qenë edhe fyse dhe tronda tjera, por se cili... Ja, dhjo, si e keni suajtu në një ratë si Donald Trump, në aspekti negativ. Se që e ka fyse mu qujtë si Donald Trump? Në aspekti negativ. Në cilin aspekt, për shembul? Do të azjej, ju lëtëzoj? Jo, pa problem, unë mund, dhe më thonë, unë i qëndroj mra pa fjallëve që i kom thonë, por... E trajton politikën si parat, në diska është duka qenë. Jo, së është me randësi, po si dhe qoftë, po them, nëse është shumë fyse, që është me emrin e presidentit Shtetet Bashkuarë të Amerikës, atëherë... Tash po ndroni, pasi që u bëtë sërish koalicion. Tash po pjesë juve, sa është fyse, tjetë, po si dhe qoftë, unë e kom të kalu pa etiketimet
tjera që ka pas jo pak nga ona e kërës, s'është me rëndësi. E keni lënë që të kuptohet edhe si lavdat, edhe si... E kam lënë që e imja deklaratas, është kuptu si është kuptu, është pjese e të kalumës. Mendoj që shuma zëshëm se sa fjallët janë veprat. Dhe se cili prej nesh e tregon vetën me punë dhe angazhim dhe përkushtim që e bënë. Qofë në institucion, qofë në parti politike, qofë në institucion publik, dhe për këto jemi në këtë funksion. Dhe për këto do të vazhdojmë edhe në pjesën e dytë pas një bloku reklamash. Qëndrojmë në. Në Rubikon sonte, për herë të parë pas mbajtjes së zgjedhjeve të 11 qershorit, kryetari alternativës, pjesë e koalicionit me LDK-n dhe AKR-n, zonja Mimoza Kusari Lila. Dy deputet hyrët, është i kënaqshëm kjo rezultat për ju? Natyrisht se jo, çdo kush do të mendonte dhe natyrisht edhe synimi ka qenë që të kemi më tepër, ajo ka qenë ndoshta minimumi i asaj çfarë kemi mund të nxjerrim. Por që prapë në aspektin e votave, jemi në 10-shën e më të votuarve të listës, edhe unë edhe i Liri, kështu që ka të regu edhe kjo një farë mesajji në kuptimin pozitiv. Por të regojnë që duhet të punohet shumë a shumë, të punohet në strukturë, të punohet në konsolidim edhe të, jo vetëm strukturave, po vetë edhe të konceptit qeverisës edhe të ofertës politike, dhe këto janë angazhime tona të cilat i kemi fillu me njëherë pas zgjedhjeve. Ne tashmë vetëm kemi kritë dokumentacionin gati që dërzohet javën arshme në KQZ për regjistrim. Do të garojmë në zgjedhjet lokale, si parti politike. Gjithashtu... Vetëm? Është një vendim që duhet miret ende, dhe më thonë, në ditë në vijim. Diri ka muja i gusht, nëse zgaboj, diri ka fundi gushti, duhet paraqiten edhe kandidaturat e kandidatëve për kryetarët komunave, në kuadrë cilave dhe do të... prezentohet edhe vendimi ynë. Deri më tash ka një disponim të këshillave iniciues që i kemi ne nëpër komuna, që secili këshill iniciues të ketë kandidatin e vet, në ata që ka jemi formu, por që pastaj për raundet dyta, natyrisht nëse ka mundësi të koalicioneve për balotazhe, që ato të vendoset në nivelin lokal. Që parimisht është ma demokratike dhe parimisht edhe të tregon edhe preferencën e secilës bazë, në këtë rast të secilit këshill iniciues, për arsye se dallohen zgjedhjet. Pastaj do ta lëni të lirë që të vendoset për. Kjo është një mundësi, kjo kemi vret një disponim, por prap do të kthehemi në formën zyrtare të vendimarjes në këshillin drejtues dhe të kemi një vendim të përbashkët, që nëse kemi nivel të më thonë të qeverisjes lokale dhe koalicioneve lokale, atëherë të jetë një vendim i përgjithshëm që vlen për gjithë aty ku do të kemi kandidatë dhe ku do të garojmë për zgjedhjet lokale. Por gjithsesi, që e përmenda, ky ka qenë vetëm fillimi. Edhe gjatë gjithë fushatës, ne edhe në biseda me bashkëpunëtorët tonë kemi thonë që 11 qershori nuk është fundi, 11 qershori është fillimi i një etapës së re të alternativës si subjekt politik, i cili tash për një periudhë kohore shumë të shkurtër, por shumë intensive, domethënë 10 ditore apo pak më gjatë sa i ra disa ditë përpara që vetëm filluan këto takimet, që prezantimi dhe them një farë forme të kemi një ndjesi të asaj se si pranohen kandidatë alternative, si pranohet si koncept, ka pas natyrisht edhe pozitive dhe negative, ka pas zhgënjime se pse partia më e re ka hynë koalicion me partinë më të vjetër, ka pas pozitive në ato që mirë që i keni te i kalu diferencat apo dallimet dhe jep një shembull të unitetit, të bazuar në pika programore gjithmonë, dhe në këto, në krejt këtë përvojë që kemi nxjerrë nga zgjedhjet e 11 qershorit, ne do të mundohemi që si tash ta nxjerrim si përvojë pozitive dhe të vendosim për hapat e radhës. Por shtrirja më të thjeshtë me alternatives është e domosdoshme. Konsolidimi dhe përcaktimi i ofertës politike në mënyrën e saktë është e domosdoshme dhe më nuk ka tash pikë çuditse, domethënë a do të ketë as do të ketë, tash jemi dhe do të vazhdojmë rrugtimin tonë politik. Por që sfida e parë ka qenë sfida e rëndë, është njësoj si një foshnje ta hedhësh në ujë me njëherë dhe në atë përplitje të vetë të mësojt në toj, ne nuk është që kemi qenë pa përvoj, do më thonë kemi kalu në për proceset zgjedhore, por si subjekt dhe si tansin funksionim, është hera e parë që bilen disa raste dhe imi mësu me njëni tjetrin si funksionojmë në tension mjaft në altë proceset zgjedhore dhe në fushatë. Besoj që me që e thash është intervista e parë, prononcimi i parë dhe një ndër pikpyetjet ose atë gjë që presin shikuesit tanë, jo vetëm Gjakov, por edhe me zërë, mësojnë nga ju, keni fituar mandatin e thatë një ndër më të votuarat brenda listës për kuvendin e Kosovës. Njëkohësisht jeni kryetare e Gjakovës, cilin post do ta mbani?
Ka pas shumë, dhe më thonë, ja shumë reflektime që duhet bëhen ende në raport me pozitën të me tarshme si shërbyse në këtë rast qoftë nivelin qendror, qoftë nivelin lokal. Një fakt është i pamohushëm që unë e fare nuk kam qenë e knaqën me votat në Gjakov, dhe më thonë, edhe për koalicionin edhe të mijat personalisht. Komendu që në fakt më karë si një tush i ftoft, a ka të bëj me qeverisjen time nivelin lokal, a ka të bëj me mos pranimin e koalicionit si të tilë. Pas zgjedhjeve, kryesisht me bisedimet që ati kam pas, ka qenë që kjo ka qenë një vot kunder koalicionit qeverisës të kaluar dhe që njerëzit e kam pa mundësin në ndryshimit për mes mbështetjes së levizis vendendosje, për deri sa kam bo një dalim midis nivelit qëndror dhe lokal. Me gjithat, nuk mund të te kaluhet pa bo një reflektim shumë serios në atë situat. Në anën tjetër, zgjedhjet janë të karakterit nacional dhe si kryetare e komunës, cila është ballafaqur me shumë probleme nga niveli qendror, duke filluar nga mungesa institucioneve, jo stabiliteti politik, problemet e shumta që kanë qenë në parlament, mos vendimarrja të tjera, e kom pa që pa e pas një qeverisje stabile nivelin qendror, do të kesh probleme shumë serioze në nivelin lokal. Prandaj angazhimi im në ditët dhe javët në vijim do të jetë që sigurohemi që të kemi qeverisjen më të mirë të mundshme në nivelin qendror. Do me thonë që që i bje unë të bëj betimin si deputete, deputet. Që automatikisht do të tërheqje nga pozita kryetares për këtë mujnë e fundit, do me thonë, të qeverises, zgjedhjet lokali janë shpallë në 22 që tor. Që i bje do të tërheqjeni nga posti kryetares? I bje që të tërheqjem nga posti kryetares për, do me thonë, këtë mujnë e fundit, dhe që sigurohem që vota të shkoj për atë qeverisje që ne besojmë që do tjetë qeverisja më adekuate për Kosovën. Dhe pastaj, nga ai pozicion... Pra, do të mbeteni deputetën kuvent Kosovës dhe do të votoni për formimin e institucioneve. Po. Të më thonë, me vot pro dhe kunder. Me vot pro ose kunder, varsisht se kush do tjetë. Që të mos kesh kuptohet. Po, absolutisht. Do më thonë, nëse kemi për, naturisht, për të mandatuarin e parë koalicionin pan, do tjetë vot kunder. E them publikisht, dhe më thonë dhe i qëndroj prapa, dirin fund, për mandatarin e dytë nëse do të ketë, do të mbështes qeverisjen nëse i jepet mandati lëvizjes dhe vendosje bashkë me koalicionin, varsisht prej diskutime e përmenda që esenciale është programi qeverisës dhe jo individet në qeverisje. Ajo ka qenë parimi edhe i lidhjes së koalicionit ton me lidhjen demokratike, do të thonë nuk po flas për diçka cilën ne vetë nuk e kemi praktiku, po flas për një parim cilin besoj që duhet të jetë parim qeverisës edhe tash edhe në të ardhmen. Dhe pastaj në zgjedhjet e 22 tetorit me kohë do të shohim se cili do të jetë pozicioni im për të mundësinë e rikandidimit për kryetaret komunës Gjakovës. Pra që ta qartësojmë, ju tash do të mbani mandatin e deputetit, do të tërhiqeni, si s'po thoni, nga posti kryetarës së Gjakovës. Po, unë e kam bërë një reform në qeverisjen lokale, si që dini, ka riemrime dhe ripozicionime të antarëve të kabinetit tim në Gjakovë, në njërë që të kemi... Ti shkarkuar tre drejtorë të PDK-së? Dy drejtorë në fakt edhe nën kryetarin e kam shkarku. Drejtoresha e arsimit ka vendosë që të qëndroj, është largu prej partisë, ka vendosë që të qëndroj si e pavarur, ka pas këtë mundësi, për diri sa të tjerët nuk e kam pas, dhe me thonë personalisht ja kom ofru drejtoreshës arsimit që mundësi... Si bje kë kusht jep të rehesin nga PDK-ja dhe do të rish? Jo, unë i kom thonë që nëse dëshiron të rish, do t'jesh atëhere jo si antare e PDK-së, do me thonë që duhet gjithesh për arsysh se kom vrejt ndikime dhe tendencat ndikimi të vazhdushëm të partisë politike në qeverisje, që ka qenë një parim i cili është apliku edhe të këtë tjere, të karsimi natyrisht që është ma ndishëm, dhe unë personalisht e kom pa shpesh herë edhe në situata mjaft rënduara ose në presionet, cilat gjithmonë e ka pas më bështetjen time që të shkaj me zgjidhet më profesionalit mundshme, natyrisht që flasim për një dikaster shumë të rëndësishëm edhe kemi ka pas një reform të mirë fillt, por që e kom vrejt që partia si parti interesin e vetë e kam bi qëfar do interesi tjetër. Do me thonë nuk ka të bëjmë institucionin fare. Që i bje ju ka sabotuar për të kjo? Po, absolutisht. Kjo ka qenë edhe qëndrimi me dhe ma heret. Këto ja kom komuniku dhe nivellet më të lartë atë partisë demokratike. Ma konkretisht edhe vetë nën kryetari i PDK-së, Zoti Smajli ka qeni informuar për pak nacit e mija, por si do qoftë, kjo është një koalicion që është lidhë nivelin lokal, nuk është lidhë nivelin qëndror, edhe kur jo mbo diskutimet, nuk jo mbo me nivelin qëndror, këto më duhet a them për shkakt korekci, se nuk ka pasin sistem nga askosh nivelin qëndror, njëjtë, sikur se me LDK-n, sikur se me PDK-n që kam qeverisë. Do me thonë, këto mbaj përgjithsinë diri në fund, që vendimet kanë qenë qarta të mija të drejta mendoj për atë kohë, për shkak se duhej të kishte një numër të votave në asamble për të kalu vendime, që mos të kishin blokada, si që ka ndodhë, si që dim rastin e Komunës Prishtinës e kështu me radhë, por si do qoftë, kjo është një periud që prapë po them kemi nëzirë një mësim, për deri sa pastaj në qeverisje,
ka ndodh në vazhdimsi, domethënë gjana të cilat kom të rik vrejtjen, edhe kom komuniku, një drejtor është ndru, drejtori inspektoriatit, për shkak të asaj mungesës performancës, mungesës besimit, mandej kur të hup besimin e një bashkëpunëtor, ose kredibiliteti i punës, atëherë ku është poenta që të vazhdohet. Është ndru një drejtor. Kishte reagimin nga PDK-ja, ishte zoti Ajdar Besaj, i cili u shpreh, dhe u kritikua, pastaj nuk jam vlen as përmendi jo, termin, por... Jo as termin, po as procesin, për arsye se ai shumë mirë ka ditë edhe më herët që paknacitë mia kanë qenë, që nuk janë lidhë me procesin zgjedhor niveli qendror. Janë lidhë drejt për drejt paknaci me performancën që ka ndodhur në teren. Dhe me atë që në vazh... mandej e tjetra, tjetra që ka kema... të zgjedhjeve. Vjen në shprehin kod zgjedhjeve, për shkak se nëse keti bashkëpunëtor të që të punojnë para pashpinës. Për shembull, unë si kryetare komunës, kam kaluar. Çfarë ka bërë konkretisht? Ja, konkretisht. Në dy pas zgjedhjeve qendrore kom qenë kryetare komunës kur kanë ndodhur zgjedhjet qendrore. Në 2014 nuk kom qenë listë, në 2017 isha vetë në listë tash. Domethënë me një periudhë kohore 3 vjeçare ne kemi pas dy pas zgjedhje. Në këtë periudhë kohore, në gjitha fushatat të cilat janë zhvilluar ose gjitha takimet elektorale që janë zhvilluar, asnjëherë nuk e kam përdorur pozitën e kryetares, them se unë ju premtoj që e rregulloj këtë rrugë ose bëj këtë investim ose këto nëse ju votoni mua ose subjektin tim politik në zgjedhjet qendrore. Për arsye se kom bën një dallim shumë të qartë midis politikave lokale dhe politikave qendrore. Nëse flasim për politika qendrore, flasim për çështjet të cilat janë çështje të kuvendit të Kosovës, të cilat janë çështje të qeverisë së Republikës së Kosovës. Jo të rrugës së lagjës, rrugës së fshatit, të ujësjellës, kanalizimit të tjera. Ato i kam marrë se i kam obligim të kryj se jam kryetare komunës për gjithë. Çfarë bën PDK aty? Përderisa drejtori të PDK-s, prapa shpinës, dhe këto vinë shpreh ende më shumë në zgjedhje, që me listë projekteve të cilat ne i miratojmë, ne vendosim së bashku, ndohet buxheti me shumë probleme që kemi kaluar nga këtë qeverisja më hershme. Pastaj shkojnë dhe thonë se ne ju rregullojmë sigurisht jap një votat, për shembull, konkretisht një kandidatit PDK-s për deputet ose diçka tjetër ose kryetaria nuk. Kjo ka qenë kur keni vendosur se ta shkëputni? Jo, absolut, unë kam dëgjuar këtë edhe më herët, edhe kam tërheq vërejtjen, sidomos drejtori shërbimeve publike, kemi pas një bisedë shumë serioze muaj më parë, pa u shpas zgjedhjet e jashtëzakonshme, s'ka pas të bëjë me procesin zgjedhor. Kam thënë, tu kisha lut, komunikimi institucional dhe vendimet institucionale janë institucionale, nuk janë as alternatives, as tokërës, maherës, as PDK-s, po janë të përbashkëta se ne kemi një program qeverisës. Edhe për dëshmu këta, unë vetë asnjëherë nuk e kom apliku, se do më thënë nuk kam pas ata që po më shojnë mua dhe tash se cili përja gra për veti, se unë e kom ditë që në një qeverisi lokale me tri partit, kesh ti tri drejtime të ndryshme që të merë komuna, atëherë që ka po mbetet. Për tregu se sa i dëmshëm është politizimi në nivelin lokal, vetëm po e marr shembullin e tash e kisha në vizit kryetarin e Fort Dodge të Iowa State, me cilin kemi marrëveshje binjakëzimi, ma herët javën e kaluame kom qenë në Kanada me kryetarët komunave në konferencë globale, në momentin kur garojnë për nivelin lokal nuk kanë parti politike. Nëse bisedoj me, për shembull, kryetaren e Mississaugas në Kanadë, qytetit 6 më të madh në Kanadë, kur e pyes për partinë politike, ai thotë po isha me liberal. Domethënë flet për kohën kur ishte në nivelin qendror. Po kjo në nivelin lokal. Po duhet të ndodh Adriatik, duhet të ndodh se temat janë aq të ndihshme dhe një kryetari i komunës secili e merr përgjegjësinë, të veproj vetëm në rajonet ose në zonat e veta politike është shumë e dhimbshme për pjesën tjetër, se dikush do të zgjedhet. Natyrisht do të zgjedhet mbas programit qeverisës. Kjo ka ndodhur më herët. Në Gjakov kanë qenë shumë fragmentizuar. Domethënë ka pas vendime shumë të politizuara për një rrugë, për një zhavor, për të tjera. Dhe unë prej ditës kur kom hy, në zyre, kom thënë tashëm kryetare gjithve. Ndoshta problemet fillestare i kom pas ma shumë për krasit e mi, se kam prit që të cilëm njëjtë unë që si është silë para arfë si im në atë pozitë, që do më thënë ti mbështes vetëm të vetë dhe të tjere ti anashkaloj. Dhe presioni fillimisht ka artë prej mbështetve, se thëmë pëse tash ti për i mbështet të tjerët, kur natë kemi mbështet ty, e ti për i mbështet edhe ata që ty të kanë luftu. Se momentin kur hin në institucion një gjithve, njëjtë e kam besimin që edhe një kryeministër, edhe një ministër duhet të veprojë njëjtë. Që këto kanë qenë argumentet e mia në fillim me qeverisjen LDK-PDK, që ka pas investime të mjaft politizuara që kanë shkuar nëpër komunat ku kanë qeverisë. Ende nuk keni vendosur a do të kandidoni sërish? Keni thënë më herët se gjithsesi do të kandidoni? Po, tash është kjo, është një vendim cilin duhet me pas një reflektim shumë serioz, edhe një vendim shumë
të më thonë të mirë të mendum dhe të artikulum. Ligjërisht ju lejohet Gjakova, ta pezulloni po, mandatin e deputetit derisa kandidoni? Po, ligjërisht nuk ka probleme, ka deputet që kandidojnë për kryetar të komunave, unë kom qenë edhe ministre dhe zëvendëskryeministre kur kom kandidu për kryetarit të komunës, do të thonë, atëherë kam dhënë dorëheqje se kanë qenë post ekzekutiv. Ndërsa në aspektin e legislativit është një çështje tjetër, por që për mua tash është shumë e rëndësishme se e kemi vërejtë se është një, do më thonë, Gjakova është pjesë e Kosovës, dhe Kosova e ka një sfidë shumë të madhe, dhe tash, do më thonë, qashtja nuk është ma se që ka pëndodhe dhe një mujë e gjusë në Gjakovë, qashtja është se që ka do të ndodhe me 4 vitet arshme në Kosovë. Dhe kjo është ka shumë e rëndësishme, dhe kjo është edhe vetë besimi, edhe mbështetja që e ko marrë në këto zgjedhje, që të sigurohem që për atë që farë kemi bo fushat dhe për atë që farë kemi kërku vot, që atë unë po e qëjë dirin fund. Do me thonë që atë mbështetje dhe atë... Që keni marrë në nivelin qëndror. Në nivelin qëndror, natyrisht në gjithë Kosovën, që kemi thonë që nuk hymë në koalicion me Panin, që do të sigurohemi që ata të tjenë opozit, ose që do të ofrojmë qeverisin më të mirë të mundshme, ose do të ofrojmë programin më të mirë qeverisës. Por edhe nëse nuk mund ta ofrojmë atë, që të paktën do të bëjmë të dytën të mirën më të mundshme, por duke u siguru që i shërbejmë asaj kauze për cilën edhe kemi bë fushat. Që të krijojmë një besim, natyrisht, që të krijojmë një besim tek qytetarët që të fitohet bindja më në fund, se nëse është kjo çfarë ne na thon fushat, këto është do ta aplikojnë pas zgjedhjeve. Do të thonë që në farë formë po e paguajmë për atë çka nuk e kemi bë më herët. Do të thonë, qoftë si LDK ose si AKR, kur kam qenë zgjedhje qendrore, por çfarë që tregojmë se jemi të përcaktuar, që është vetëm një drejtim që mund ta marrësh prej para zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve. Siç e thatë edhe vet, ju mbetet edhe rreth një muaj e sa që të vendosni atë do të jeni kandidatë po, për Gjakovës. Po, kandidatura duhet shpallen deri në fund gushtit, deri në cilën periudhë besoj se do të ketë edhe qeverisje ose edhe do të ketë një domethënë do të dihet në nivelin qendror pak a shumë do të orientohen do të merë orientim drejtimi shtetit, dhe pastaj është shumë tjetër është çështja e vendimit për nivelin lokal, do dihet se cilët drejtim do të shkon edhe zhvillimi i komunave në nivel Kosovës. Dhe me sonte në Rubikon treguat për herë të parë se do të tërhiqeni nga posti i kryetarës, në një rezume, çfarë si e vlerësoni punën tuaj në Gjakovë deri tash? Shumë të mundemshme me përkushtim maksimal, me vështirësi enorme. Besoj gjithë kryetarët e komunave kanë pas probleme, se kemi pas një jo stabilitet politik qeverisës, dhe ka qenë shumë e vështirë për secilin prej nesh, në veçanti për ato komuna që kanë pas probleme. Gjakova, një komunë e zhytur në borxhe, e haruar nga niveli qendror, e haruar nga bashkësia ndërkombëtare në një farë forme se s'ka pas bashkëpunim, ka bën një rikthim. Domethënë, jemi një komunë e cila tash tjerë mund të flasin, ne kemi konfirmime nga shoqëria civile, nga institucionet ndërkombëtare për performancë të mirëfillt. Jemi komuna më e suksesshme në performancë në implementimin e projekteve nga projekti Demos. Prej 5 kategorive në 4 kemi dalë partë, kemi bë reformë në transparentë, 4 vite radhas jemi komuna më transparente në vendin e parë, që për ne është shumë e rëndësishme. Kemi bë reformë të mirëfillt në hapjen e dokumentacionit, në prezantimin, në ristrukturimin e kuvendit komunal, në tërheqjen e donacioneve për projekte strategjike kapitale, disa prej cilave ose shumica prej cilave fillojnë këtë vit, dhe cilat lidhen tamam edhe me vitin e parë të qeverisjes dhe me këtë vit. Por unë natyrisht që dështuat? Synimi im është që të kemë edhe të shok këto projekte të realizohen. Çka kam dështu? Ndoshta e keni pasur ndërpremtimet aeroportin e Gjakovës? Po, këto kanë qenë nivelit vendimet nivelit qendror, se unë kur kam garu, e kemi pas ende koalicionin qeverisës, i cili ka qenë, do të thonë, ministrinë e cila ka qenë. Ju të rrisnim vrejtin edhe atëherë që i përket nivelit qendror, por ju garoni. Po, dhe kam dhënë maksimumin që të aktualizojmë edhe kemi arrit mujve të fundit që të aktualizohet prapë me këtë qeveri. Do të thonë, ndërprerja e qeverisjes ka automatikisht ka nënkuptu edhe ndërprerje të aktivitetit për aeroport. Ne e kemi pas lënë bile me kryeministrin Mustafa që me 10 maj të prezantojmë rrugën për para, hapat, do me thënë se si e shojmë zhvillimin e aeroportit bashkë me drejtoren dhe bordin e aeroportit Gjakovës. Ka qenë pas takimi që kishte në Gjakovë, do me thënë ishte edhe 2-3 javë, ko a i rastisi që me 11 ose me 10 maj vetë bje qeveria, nëse zgaboj me 10 ose me 11, kur është votu mos besimi në Parlamentin e Kosovës. Do me thënë ka qenë një rrugë për para në hapat e zhvillimit. Tjetër është që mu ende mbetet, pëthem si një pik në zemër, ose një barë shumë e ranë që e baje, dhe për cilën do të punoj maksimalisht, funksionalizimi i zonës industriale dhe aktivizimi apo hyrja në fuqi e zonës lirë ekonomike. Zona industriale
në ato pikat ku janë sot vendosur në ndërmarje sheshore për cilat kemi kërkes, edhe për mes Ministrisë Pushtetit Lokal për AKP-n, në mënyrë që ato t'i kthejnë ose komunës ose Ministrisë Tregtisë dhe bashkë me Ministrinë Tregtisë të zhvillohet koncepti industrial me një fizibilitet që është kryer që në vitin 2014, dhe ajo ka mbetë një prej sfidave që nuk është e kaluar dhe këto po them si rjedhoi e një mos stabiliteti politik. Ka pas bord AKP-ja deri në vitin 2015, nëse zgabojnë në dhjetor gati 2015 se zgjidh bordi, në sallën alternative të kuvendit, domethënë kur ka pas ende gazet sjellse të tjera. Pastaj pas zgjedhjes bordit kemi punuar me bordin e ri, me menaxhmentin që të kalon si proces, pastaj jemi dakorduar që të kalojmë përmes Ministrisë Pushtetit Lokal kërkesën për shpronësim gjithsesi marrje në kompetencë këtyre ndërmarrjeve dhe momentin kur ka pasur që këto të votohen në qeveri, prap si një reformë tjetër e mirëfillt ekonomike, qeveria shkoi në, fakt fillon të mos funksionojë si duhet disa javë më herët, të mos kalojnë vendime të mëdha dhe pastaj u shpallën zgjedhjet. Dhe nga prokuroria e shtetit është marrë një vag vendim për fillim të hetimeve, pasi që dyshohet se ju keni shpërdorur pozitën zyrtare duke dhënë subvencione për klubin e futbollit Vllaznimi. Çka keni për të thënë për këtë? Në fakt kjo është çështje e mbyllur, për shkak se këtu flasim për vitin 2015, nëse zgaboj. Klubi Vllaznimit është një klub i cili Por vendimi është marrë për hapjen e hetimeve me 23 maj. Dhe ka dalë me, nëse zgaboj, me 10 qëshor, që ka qenë krejtësisht politike, ka dalë nga djali i është ende aktualisht prokurorit, kryeprokurorit të Gjakoves, ka qenë në raportin auditorit, si vlerësim, janë marrë krejt vlerësimet, do të nuk është kjo vetëm, ja ka pas disa që kanë shku tek prokurori, unë në fakt jem, kom qenë edhe ma heret në prokurori, kom qenë prokurorin speciale në Gjilan për një pranim në punë, me pretendimin se kinë se me të njofshëm, janë hudhë poshtë, është hudhë poshtë edhe një lanë tjetër, gjitha kam pas vendim për fillim të hetimeve dhe pastaj janë mbyllë. Është udhër poshtë, është mbyllur? Për këtë nuk e di, nuk kam informata, për ato tjera të përflas. Po mendoj të njëjtën parim kanë qenë. Subvencionet të klubit Vllaznimit janë dhënë drejt për drejtë si subvencione, siç janë jap gjithë atyra me vendim të ekzekutivit. Ka qenë rekomandimi i raportit auditorit që për shumën që është dhënë është dashur të kalojë në asamble, po jo të kaloj domethënë vetëm në mbledhje të bordit, por që janë bërë raportet, pastaj është bërë vlerësimi i shpenzimeve të tjera. Sot dikush akuzon pse s'jep mjaftueshëm subvencionet të Vllaznimit, dikush tjetër thot pse i jep subvencionet Vllaznimit. Po sipas ligjit. Absolutisht pajtona, por çka është e rëndësishme më ditë, është e rëndësishme që ato çka kanë deklaruar dikur partitë në opozitë që sot janë bashk, për kapjet shtetit ajo ekziston në nivel lokal. Domethënë flasim për kapjet shtetit ka njerëz politik të prokurorisë që janë sot në Gjakovë që kanë qenë pjesë politikës lokale në mandatin e kaluar, sot kanë bërë çmos me luftu, ka pas akt akuz, domethënë një fillim të hetimeve akt akuz për drejtorin administratës, ka pas vendim gjykatës, pastaj apeli ka hudh poshtë, ka pas akt akuz për drejtoreshën e urbanizmit, është hudh poshtë. Ka pas, kjo është ndoshta përpjekja e 6 ose 7 me radhë për të ngritur akt akuzë ndaj meje. Nuk e di deri ku e kanë, por kështu kur e kom pas bile një në faktun e për këto raste të vazhdueshme, kom përcjell informata të gjitha rasteve që kanë sjellë edhe të Euleksit, edhe të dhe institucioneve tjera ndërkombëtare që i përcjellin gjyqësorin e Kosovës, edhe ka qenë kërkesa që nëse ka baza për hetime, atëherë të paktën mos ndodh kjo që këto të mire në Gjakovë, po prapë po inisohen prej Gjakovës, prapë po nisen prej njështë. Vëllëti, organet, do me thonë, jemi komuna me hapur. Përfundimisht. Absolutisht, Adriatik, në asë mundem me qenë me një standard komuna ma e hapun edhe ma transparente, komuna e cila ka bashkëpunimin ma të mirë me gjithë, komuna e cila asniherë nuk ka pas probleme në raport me menaxhimin e financave, në kundër të ne kemi gjithë një katrahur, edhe tash na të jemi ata që ndoshta ma tepër ka pas insistime apo pretendime për gjetë në dokumentacion diçka në qeverisjen tonë, sësa në qeverisjen e maherëshme, kur ka pas kompenzim tokave, financa, borgje, e shumë e shumë të tjera. Por kjo është mu arsyeja pse në qeverisjen e arshme nuk guxon të jenë partitë të cilat me çdo kusht edhe në çdo formë dojnë marritë të pushteti për mi keshë përdorë, në tona format. Se nuk e ka përjashtuar zoti Isa Mustafa AK-n dhe nismën si bashkëpunim, ju po i përjashtoni? Natyrisht se për ne është realitet cilin duhet ta marrim një vendim. Ne deri tash e kemi vendimin e prerë që jo me panin, ndërsa për tjera të shohim. Përndryshe, për AK-n mund të flas me orë të tëra për
formën e qeverisjes që e kanë ushtruar në Gjakov, jo vetëm unë, qytetarët e komunës Gjakovës që e kanë pa, që e kanë përjetuar, e kanë jetuar, flasin edhe vetë faktet apo rezultatet e kësaj qeverisje dhe kjo është shumë e rëndësishme me u identifiku si mënyrë e qeverisjes. Se çfarë mënyrë e qeverisjes do me praktiku nëse ki pas një mënyrë qeverisjes e cila ka qenë si mos më keq. Një mënyrë e qeverisjes që... Që ju nuk do të parapalisani që të bashkëpunoni asë në nivel qendror? Absolutisht, pse me të njëjtat parime flasim. Do me thonë, unë nuk them se në Aliancë nuk ka individ që janë kredibil dhe kanë mundësi dhe performancë, po përderi sa një forme qeverisjes është kritësisht, vetëm për merit të pushtetit, dhe përderi sa një lider, gjdo gjithë që bën, e vendos në negocim, gjdo parim të vetin, vetëm për një post kryeministrit, atëhere le dushime serioze për kredibilitetin ati individi dhe ati subjekti politik, se cili është synimi tyre për qeveri. Se do më thënë, qka pretendojnë ata kur dinë në qeveri, nëse janë në gjendje që të kalojnë gjitha. Hajde me mu, pas kam pas balafacimi në nivelin lokal. Po çfarë ballafaqime dhe çfarë gjuhë kam pas me Partinë Demokratike? Po ata kanë qenë ata që mund kanë akuzu, kur i kom fitu zgjedhjet në Gjakov, që Mimoza i fitoi zgjedhjet me ndimin e shikut. Do të thonë, kjo ka qenë bukfalisht ajo që ka është fol, nga ata është trumpetu, mos flas për gjuhën e për tjera që i kemi ndëgju, edhe matutje. E çka po ndodh me ta? Çka ndodhi? Do të thonë, ajo ofroi pozita kryeministit, gjitha harrohen? Është me vërtet nuk jep absolutisht nuk jep as besim, as nuk të regon rrugë qartë për para, as nuk të regon që ka një forcë e cila ekziston të këta njërës për të luftu dukurit negative në Kosovë. Në të kundërten, dojnë që me vazhdu me të njëtën mi ushqy ato dukurit negative për deri sa ata janë për veti në pozita. Dhe me gjdo kusht e kam po që t'jenë qeverisje. Ne nuk na kënë dëgju që kemi thonë me gjdo kusht me qenë qeverisje. Une nuk them as nivelin lokal, jem kryetare komunës, synoj ndështë adhe mandatin e dytë të marë, por nuk them me gjdo kusht. As nuk them që nuk ka më të mirë se unë, po them që kjo është një garë demokratike, përderi sa shkon me rregulla të qarta demokratike, përderi sa shkon me program të qartë, dhe me votën e lirë qytetarëve duhet pranohet nga të gjithë. Dhe përderi sa nuk je më i votumi, përderi sa nuk i plotëson kushtet për të qenë kryeministër, vetëm me dëshira edhe me ëndra na gjithë mund të mushti. Po dhe si koalicion kanë dalë partë, si individ ose si parti veç e veç, lëmë shumë për të dëshiruar. Zonja Kusari Lila, faleminderit, kisha kënaqësinë. Faleminderit për ju. Ky emision mbështetet nga Birapea, ProCredit Bank, Eurokoha, Jafa Champion, Kolegji AAB dhe Perutnina Ptuj.